Banda e Bajraveve që përfshirjes në vrasje, gjovënje, përdhunime dhe trafik ndërkombëtar të drograve të forta kishte shtrirë aktivitetin e saj edhe në fushën e trukimit të ndeshjeve të futbollit dhe aktiviteteve sportive. Në operacionin OAZ të finalizuar me sukses nga policia e shtetit, ku në pranga ra 11 persona, dy prej tyre ishin nga fusha e sportit, konkretisht futbollit. Trajneri kombëtarës së femrave Armir Grima, i shportieri Vllaznis për shumë vite si dhe futbollisti Fabiol Recepi. Ndërkohë mes të arrestuarve si antar të kësaj bande është edhe Asmer Bilali, kampion kombëtar boksi me ekipin e Vllaznis. Emri Asmer Bilali u bë njohur për publikun pas vrasjes së Arjan Ferracakut, teksa u përfol se objektivi i atentatit ishte pikërisht Asmer Bilali. Edhe pse nuk dihet saktësisht roli që kishin, ata akuzohen për organizimin e basteve të palejueshme, si dhe trukim ndeshjesh. Grima është një figurë e njohur e futbollit shqiptar. Ai mbahet mend si futbollist me bluzën e Vllaznis, të cilën e ka veshur 3 herë në periudha të ndryshme. I shportieri Shkodran në karrierën e tij ka arritur të grumbullohet edhe në disa ndeshje me kombëtaren shqiptare. Grima u tërhoq nga futbolli i luajtur në vitin 2011, ndërsa në 2016 u rikthye sërish në këtë sport, por këtë herë në një pozicion ndryshe, si trajneri kombëtares shqiptare të futbollit të femrave. Në ndrejtimin e tij, kombëtari arriti të merrte pjesë për herë të parë në kualifikueset e botrorit. Ndërkohë portieri Fabiol Recepi është prodhim i Akademisë së Vllaznis. Ai ka nisur të luajë me ekipin U19 të kësaj skuadre para se të huazohej te Kastrioti në vitin 2007. Gjatë karrierës së tij si portieri ditëlindjes 1991, ai ka veshur elefanedha te ekipeve si Naftëtari, Vllaznia, Sukthi, Beslidhja dhe Tërbuni.